Në 150 vjetorin e linjës së poetit ton kombëtar Agjer Fishta, në një aktivitet të organizuar nga Bashkia Lezhë, Homeri i letrave shqipe u përkujtua në trullin ku lindi me tema studime shkencore dhe veprimtari të tjera kulturore artistike. Merr një pjesë drejtues të pushtetit lokal, deputet, diplomat, studiues e botues të veprës së Fishtës, përfaqësues të Kishës Katolike, poet, shkrimtar, publicist, artist e krijues nga Lezhë, Tirana, Kosova e mbar trojet shqiptare. Kreu i Bashkisë Pierindreu, duke vlerësuar Fishtën si figurë shumë dimensionale, evidentoi faktin se Lezhë po bën gjithçka për ta vendosur emrin dhe veprën e tij në pjedestalin që meriton. Agjer Fishta lindi në Fishtë, Lezhë, por ai i përket gjithë fisëve shqiptare, sepse ai si pak kush tjetër ja kushtoi jetën veprave gjetare vetëm Madhveut Shqipërisë. Unë nuk jam studius dhe nuk mund të bëj analizë të hollë të veprës së tij, por në rolin e drejtuesit lokal, ku Fishta lindi, u rrit në mësimet e para, kam peshën e rënd, jo të fjalës, por të përfaqësimit të tij komunitetit shkëlqyer, që të bëjë të pamundur që Agjer Fishta të jetë i qetë, se gjërat po shkojnë në drejtimin e duhur, ato gjëra për cilët ai shkroi shumë dhe që aspironte shumë. Studiusit e veprës së Fishtës Rodolf Marku, Sabri Hamiti, Vinces Marku, Franceskani Pashko, Gojçaj dhe drejtori i arkivit të shtetit Ardit Bido folën për krijimtarin letrare të Fishtës, sensibilitetin kombëtar të poetit dhe dokumentet e tij arkivor. Mrizi i zanave dhe lahuta malsis u cilësuan si Iliada shqiptare apo Bibla e levruesve të Shqipës. Satira e Fishtës është një satirë intelektuale. Tekst Fishta të gjen ndikimin dhe influencën e poetë e satirisëve të mëdhenj të kësaj bote, duke filluar me Calderonin, me Molierin, me Byronin, me satirën e Byronin, me Shakespeare-in, bile disa prej këtyre autorëve ai edhe i ka përcjell. Dhe satira e Fishtës është jashtëzakonisht aktuale si gjithë vepra e vet. Nënën të provincës franciskane shqiptarëve anunciat u përshëndes të gjithet dhe falenderoj organizatorët për ftesë. Për me kënë pjesë e kremtimit për rastin i 150 vjetorit të lindjes së Agjer Fishtës. Fishta është klasik nacional, shkrimtar nacional, para se gjitha. Është bërë një lojë interpretimi të kërkuve se cilin mënyrën e vetë në kohënat ndryshme, ku është Fishta shkëlqimtari. Në fillim dhe në fund, pse është shkrimtari madh. Të gjitha të tjera janë veprimtari kulturore që janë të nivelit të nevojave kulturore. Kjo është maestralja dhe kjo i kam brenda të gjitha. Veç se të nivelizume në bazë të kohënave edhe të rëthanave. Fishtën nuk mund të kujtojmë thjesht si një letrar të madh, as thjesht si një pjesëmarrës në jetën intelektuale të kohës. Ai ka një pjesëmarrje të drejtë për drejtë në debatet thelbësore të identitetit tonë kombëtar dhe në debatet thelbësore të kaqjes nga duhet që Shqipëria të shkonte. Në këtë drejtim është janë ndërhyrjet politike më të mirëfillta se sa debati i përditshëm politik. Një ditë Zefi, pra, do të bëjë Gjergj, dhe do të bëjë Gjergji i dytë më rëndësishëm i shqiptarëve. Ai që nëse Gjergji i parë përdori mjetet për krahas mendjes, si një heroi i lindjes europiane, përdori shpatën me aq mirësi si e dinë gjithë, Gjergji i dytë përdori në gjitha rastet mendjen dhe pendën e tij të mpret për të paraqitur ose për të ndihmuar shqiptarët në rrugtimin e tyre për drejt shtetë formimit dhe drejt formimit kulturës modere shqiptare. Me këtë rast, në mjediset e hollit kryesor të Pallatit Kulturës, nga drejtoria përgjithshme e arkivave të shtetit, u ekspozuan foto e dorëshkrime origjinale të Fishtës, si dhe një ekspozit pikture me punimet e përzgjedhura të piktorëve lezhjan, ku ra në sy realizimi portretit të Fishtës nga piktori Nikolin Ivanaj. Ndërkohë, Biblioteka Publike Gjergj Fishta, bashkë me këndin e ri arkivor, ekspozoi të gjithë veprën letrare të poetit.